Jemi rikthyer sërish në transmetim natyrisht të drejtë për drejtë, ndryshojmë tërësisht atmosferë dhe temë, lëmë një anë, le të themi një pjesë të zymtë dhe një temë goxha delikate të realitetit shqiptar, për të shkuar pak në Francë, për të folur pak për Erik Zemur. Ne vazhdojmë që të jemi në Shqipëri live, po arsyeja se po e bëjmë këtë diskutim sot është se nuk i dihet asnjëherë mund të vijë edhe në Shqipëri një diskutim i tillë. Mundet. Donim gjithsesi ta ngrinim këtë diskutim. Erik Zemur është pikërisht personazhi që shihni në këto momente, shkrimtar, gazetar, 63 vjeç, i lindur në një me origjinë nga Algjeria. Duhet thënë që është një nga figurat që aktualisht po mbizotron të djathtën ekstreme në Francë, që për dekada me radh është mbizotruar nga familja Le Pen, qoftë nga Jean-Marie Le Pen apo e bija e tij më pas Marie Le Pen. Tashmë Erik Zemur ka marrë, le të themi, qendrën e vëmendjes dhe është ka shpallur kandidaturën e tij për president. Po pse është i rëndësishëm ose pse ja vlen ta diskutojmë sot në Shqipëria Live? Ka patur një sër qendrime shumë të forta veçanërisht kundër migrantëve, kundër islamit, kundër komunitetit LGBT dhe së fundmi ka deklaruar nëse zgjidhen president ka premtuar madje, jo thjesht deklarat, ka premtuar që do të ndalojë me ligj një sër emrash, veçanërisht emrat arab që nuk janë fare pjesë e kulturës franceze, madje ai shprehet emrat të cilët e bëjnë kulturën dhe shoqërinë franceze më pak franceze. Mes tyre dhe emrin e profetit Muhammed. Do ta diskutojmë, ju prezantoj me njëherë të ftuarit, Milaim Gzeka, gazetari, përshëndetje. Mirë se vini. Entela Hidri, gjithashtu gazetare, mirë se vjen. Historiani Ursi Jazaxhi, përshëndetje, mirë se vjen. Dhe në lidhje të drejtë për drejtë nga Franca, kemi shkrimtarin Dashnor Kukanozi, përshëndetje. Mirë se vini, kënaqësi. Faleminderit. Tanisim bashkë, duke qenë se jeni më afër realitetit në Francë. Besoj ato që përshkrova dhe thash që ndrojnë lidhur me deklaratat e tij goxhat fuqishme dhe librin e tij Franca nuk e ka thënë ende fjalën e fundit dhe qëndrimin e Zemur apo jo. Pak a shumë janë gjëra që trajtohen në të gjitha shtypi francez. Jo pa qëllim kam vënë pas vetes në sfond një numër revistash të cilat i kanë bërë mjaft i hon këtyre deklaratave të Erik Zemur. Ju dini se në familje tradicionale nuk e di mua nuk në kujtohet në Shqipëri, por në familje tradicionale muslimane franceze, është zakoni që fëmijës së parti vjetë emri Muhammed, emri i profetit. Në i fakt kuptimin në popullsinë në muslimane është mjaft i përhapur. Të shtu e Erik Zemur ka mendimet e ti për këtë gjërë. Po cili është reagimi atëherë i kësaj pjesë të popullsisë, pra i muslimanëve të Francës? Ka patur reagime, nuk e di, ka patur kritika, kundërshtime? Realisht i kanë shmangur reagimet e drejtë për drejta, sepse e vërteta është që në skenën politike franceze, pak të në skenën publicistike, Zemur përbët gati 20 vjetë që është i panishëm dhe nuk i kanë munguar të tila deklarata. E, po tani është kandidat për president, ndryshon puna, nëse zgjidhet president ka të drejtën të bëjë ndryshime radikale. Nuk është më kolumnist, dhe më dhënë që shkruan të Le Figaro. Relativisht sepse jemi akoma në një fushat propagandë dhe aje është interesuar të grumulloj rrëdhë vedës njërës që i bashkojnë këtyre ideve. Pasaj se qëfar do të bëjmë pas, në fakt në jam i sigurt, e thonë edhe mjaft analist që edhe vetë Erik Zemur nuk është shumë i qartë, pa aje dëshëvan të arrej deri aty. Dhe po ja del të marrë mbështetje mendoni? Si është qoftë edhe në përsondazhe? Praktikisht mbështetje ullë. Mbështetje ullë? Deri pak ditë më parë, a ishte për para të djathtës ekstreme zyrtare franceze që është Marine Le Pen, ishte me 15 pikë dhe ajo ishte me 14, këtë ditë është e kundërta. Mirë, oke, varion ndryshon. Pra, është një shprehje e asaj që deklaratat e forta nuk shoqërohen gjithmonë me ndjekje të fortë nga elektorati. Për çfarë përqindje, nëse do të flasim, në përqindjet fetare, të atyre qytetarëve të cilët janë në Francë edhe janë të besimit të janë të islamit. Është një përqindje relativisht e lartë? Në lidhje me pasuesit, ju e keni fjalën për pasuesit e Erik Zemur? Jo, flasë sa përqindje e popullsisë në total janë të besimit? Në totalin e vetë janë 5 milion besues të qartë, pra janë një numër i konsiderueshëm. Në thelb janë një numër i konsiderueshëm, sepse shpeshherë ka arritur që me pak mira vota ka lëvizur balanca e zgjedhjeve politike. Ndërsa një numër prej 5 milion zgjedhësish, natyrisht që është mjaft i konsiderueshëm. Okej, le të marrim mendimin, Entela, po nis me ty.
Atëherë. Se përveç gazetare i edhe besimtare, kështu që okay. I ke të dyja rolet shumë të rëndësishme, besoj. Atëherë, nëse duhet të marrim parasysh faktin që Franca është shteti së drejtës, shtet në cilën shumë shtete të tjera më pas kanë ndërtuar kodet e tyre të së drejtës, ne po flasim për të drejtën e emrit. Është një drejtë shumë elementare, madje edhe në Konventin Evropian e Drejtave të Njeriut, në një shtat të drejta familjes edhe privatësisë familjare, ku futet edhe drejta e shtimit në familje, drejta e emërtimit të fëmijëve, shumë drejta që ne si prindër i dim dhe i kemi. Tani, të flasësh për futjen në thelbin e familjes, deri në këtë lloj detaji, mua më duket shumë e guximshme, siç e tha zotëria, ka bërë vetëm prishje balanci brenda partisë vet. Nuk është se po, brenda të zgjatës ekstreme, nuk besoj si ka të si pas prishje balanci deri në zgjedhje elektorate presidenciale. Mendoj që është thjesht propagandë kjo deklaratë apo është vërtet që ai do ta bëjë një gjë do të thotë. Le të themi është një perandori e ndërtuar brenda së djathtës ekstreme e cila duhet lëvizur, duhet thyer ky lloj miti brez pas brez një parti që të rëshëgohet po nga jati, po nga e bia si shtjethe në filim. Po. Tani le të kalojmë pak te pjesa e islamizimit edhe te pjesa se çfarë do të godasi. Tani dihet që ky kandidat është me një prartje që ti e përmend algjeriana. Nëse duhet të fillojmë me ndryshimin e legjislacionit, le të fillojmë me ndryshimin e mbiemrit të familjes së tij, sepse është me një prartje muslimane. E dyta thema është familje hebreje. Është ka etimologjia e feve të cilat janë me një preardhje. Pra, feat hebraike, kristiane dhe muslimane kanë një preardhje dhe një lloj rrjedhi, le të themi, që vijnë nga një dek e kanë preardhjen e parë. Dhe si rrjedhimi bie që duhet ndryshoj një herë mbiemrin e tij dhe pastaj le të fillojnë me ndryshimet radikale në familjet e tjera. Okay. E dyta, unë mendoj që ai është dënuar realisht në Francë dy herë për thirrje ekstreme ndaj komuniteteve semite, ndaj komuniteteve me bindje ndryshme, qoftë prirje seksuale apo qoftë prirje moderniste, feministe, dhe pastaj kalojmë edhe te Islami. Tani unë besoj që ka armash diçka që një popull i kthehet. Që do të thotë, nëse Franca ka pushtuar 300-400 vite vendet e Afrikës dhe vendet me besim musliman, normalisht që pse Franca e pati drejtën, ti pushtonte, ti bënte gjenocide të jashtëzakonshme, qoftë në Algjeri, qoftë në Libi apo në vende ndryshme në Bregun e Fildisht dhe nuk e paskan këta njerëz të drejtën të kthehen si emigrant, si njerëz që të respektojnë ligjin, okay. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Po, jam dakord, ai ndalon te pjesa, jam dakord, ja ta mbaroj. Kur flasim për pjesën politike, pastaj ai e propagandon si ruajtje e kulturës franceze. Tani nëse ne po shkojmë drejt një kulture globale, nuk do ketë më as kulturë franceze, as angleze, as shqiptare, do ketë një kulturë të përgjithshme e cila po shkrihet. Kombet e vogla. Je dakord me këtë? Nuk është, jemi apo nuk jemi dakord? Ne njerëz si popull shqiptar jemi shumë të vegjël. Ne jemi shumë të vegjël për të ruajtur dot identitetin ton kombëtar për faktin se shkrimi lehtë. Pra ne shikojmë të rinë tan që flasin më lehtë anglisht dhe italisht sesa flasin shqip. E kanë shumë të thjeshtë të shkrihen kulturalisht. Ata do të ruajnë fort identitetin e tyre. Problemi është a do ta ruajnë dot në Europën e globalizmit dhe të ekos. A do ta ruajnë dot në kohën e ekos. Që besoj te deklarata që ta komentojmë. Besoj që këto deklarata janë më shumë për të prishë balancën se sa realisht do të jenë forca politike në të ardhmen. Tani ta filloj me fjalin e fundit që ju thatë që shqiptarët e ruajtën identitetin. Shqiptarët faktikisht u kthyen muslimanët në Osman, në kohën e perandorisë osmane, edhe ishim pararoja e osmanizmit në Evropë. Ky miti që shqiptarët e ruajtën identitetin... A e ruajtëm gjuhën, Olse? Gjuha... A nuk u... Gjuha shqipe që në flasim sot, u krijua në vitet 1920, me, duke filluar që me Kongresin e Lushnjës, dhe reformat, sepse gjuhën që ka folur gjyshi im, që është nga Korça, ka qenë gjuhë tjetër që fliste gjyshi i zotëris nga Kosova këtu, nga që ishin dialektet të ndryshme. Biles njerëzit që, si puna ime, që janë specializuar në formimin e identitetit kombëtar shqiptar, dhe që lexojnë fjala bie gazetat e kohës për lindje Shqipërisë e tjerë e tjerë. Mirë, Shqip nuk është shkruajtur në 1920, është shkruajtur shumë më përpara, se kemi dhe dokumenta. Tani unë historiane nuk marë përsi për ta bëj, po ka që besoj është e dokumentuar e faktuar. Tani, që kemi folur, kemi shkruajtur Shqip shumë më përpara, se sa data që... Mihail Grameno, në përlindje Shqipërisë, thot, deri para 1912, kur i thonim shqiptarve, shkruaj një gjuhën tuaj, që Mihali ishte vllahvet, ishte rumun, nuk ishte shqiptar, thot, kur i thonim shqiptarve, në thonin që duam ne këtë gjuhë. Pra, ka patur një asimilim në Osmanët.
Tani, nuk dua të hyj kësaj teme, se kjo do na dalim. S'është kjo tema, s'është kjo tema. Një herë tjetër, çfarë i takon koston? Dalim te Zemuri. Zemuri, sikur u përmend në studio, është një algjerian i fes çifute, që vjen nga një familje kolaboracionistësh me imperializmin francez në Afrikën e Veriut. Vjen nga një familje e cila ka bashkëpunuar me administratën franceze në genocidin kundër algjerianëve. Tani, deklaratat e Zemurit sot, Zemuri ka lëshuar një video pak orë më herët dhe po e shikoja me vëmendje se ishte edhe në anglisht. Zemuri nuk është vetëm kundër muslimanëve, është kundër Bashkimit Evropian, kundër NATO-s, kundër amerikanëve, anti-shqiptar, anti-kosovar. Anti-shqiptar? Po. Dhe është ka përmendje kundër kosovarëve. Ka për deklarata specifike kundër shqiptarëve? Po, dhe mbështetës i gjenocidit sërb në Kosovë. Tani, ky përfaqëson atë grup ekstremist të politikës franceze, të cilët akoma mendojnë që Franca është një superfuqi botërore, si në kohën e Napoleon Bonapartit apo në kohën e De Gaulle-it. Dhe këtë kërkojnë rikthimin e superfuqisë. Ai kërkon largimin nga NATO, kthimin e Francës në atë Francën madhështore imperiale, kur Franca kontrollonte Afrikën e Veriut, kur kontrollonte Lindjen e Mesit. Si e faktorizon? Tani, si e... këto deklarata, një politikan në fund të ditës të gjithë këtë qëllimin e ka për të qenë president. Normal. Kur kandidon, ti kandidon për të fituar, nuk kandidon thjesht për të dhënë deklaratë. Dhe Zemuri, po ta shohim, ka ardhur që nga Hiçi, dhe tani, po është një nga personat më të fuqishëm në kandidimin për zgjedhjet presidenciale. Një sekund, nëse mundem. Zemuri, nëse shikoni videon e fundit që ka bërë, sjell tema shumë reale. Dhe një nga temat që ai është besimtar në atë që quhet the replacement theory apo teoria e zëvendësimit, dhe ai ka të drejtë. Fal politikave imperialiste të Francës, sikur u përmend edhe më herët, por sidomos të qeverive të fundit franceze me në krye Sarkozin, që solli bombardimin e Libisë, djegjen e Sirisë, ne sot po kemi një fakt që po ndodh, që është arabizimi i Evropës. Dhe njërë si kur Zemuri kërkojnë që të shkojnë kunder agendës amerikano-izraelite, e cila parashikon djegjen e Lindjes Mesme dhe islamizimin e Evropës, e cila është paka shumë miksje e racave dhe shkatrimi i kom shteteve. Pra, shkatrimi i kombit Gjerman, si kombet Nik, i kombit Austriak, i kombit Frances, dhe krimi një talavaje amerikaniste, ku ti mund të kesh një musliman si Barack Hussein Obama. Edhe debatojmë pak edhe diskutojmë. Faleminderit. Okej. Edhe doja t'i thoja edhe zoti Kokanozi, nëse vjeni në një moment nevojën për të ndërhyrë, mund të flisni, se e di që jeni larg edhe është pak më e vështirë. Jo, problemi është që nuk dua të ndërhyj në opinionet e jo në opinione, bazuar tek fakte, ëh. Ne do të flasim. Ju e njihni më mirë profilin e tij. Ja ta gjendë Zekën. Po, Milaim. Problemi është se është bërë jeta është bërë jeta politike edhe është bërë jeta publike një Big Brother ose që çdo gjë po hiqet nga rrjetet sociale. Sikur ky i çmendur mos kishte bërë një deklaratë të tillë, askush nuk do të mirrej me te. Ka plot gazetar shqiptar brenda dhe jashtë territoreve shqiptare, figura publike që nga zeroja jonë bërë brenda 24 orëve figura publike që ne jemi marrë me ta për shkak deklaratave fyrse, poshtruse, ndaj personalitetet të zënë, ndaj Ismail Kadares, ndaj Recep Çoses, X-it dhe Y-lunit. Tani, me kë e paralizon? Ja do themi diçka. Tani, zoti Olsi, e përmeni atë gjoja tendencën amerikano-izraelite për zhduk botën arabe. Por unë po ju them që në parlamentin e Kosovës ka deputet të vetëvendosjes të cilët kanë kërku zyrtarisht zhdukjen nga harta gjeografike të Izraelit. Një. Dë, në Shqiprin tonë të dashur ke njerëz publik me emër shumë të madhë që kanë kërku me lëshu bomben atomike në Mekë dhe në Medinë. Ashtë kështu apo jo? Me zhduk Mekën dhe Medinën, një gazetar i çmendur, psikopat i Shqipërisë,
ka thonë që duhet me vu bomben atomike atje me u zhduk muslimanët. Kush e ka thënë këtë? Kasirat Myftari. Ah, okay. Unë nuk e thliq gojën time me disa emra. Dakor, po me që e thënë... Dakor, mirë dhe po du me mbajt pak higjenën e gojës. E tash, unë po flasë për fenomenin. E krahason Erikun me të. Exakt. Ky njeri... Erik Zemur. Erik Zemur është një zorë trash e tërë qelbit balkaniko, evropian, që nuk është kurfarë sekreti me thonë që ka pasë ka dhe do të ketë një luftë fetare në Evropë kundër muslimanëve. Dhe këtë fakturë e ka pagu dhe po e pagu në te për shtrajt kombi shqiptar. Unë po ilustroj shkurt dhe vjaje për në fjallën profes. Pse ne nuk hape mas njëherë debat qka i shtyri ata mira shqiptar të Shqipëris të cilë shku në Greqi dhe brenda 24 orëve nga musliman i bën emrat ortodoks e katolik. Një, pse në atë Suedin time të dashur, që është vendi, është ai qumshti bletës brenda demokracis, ka një racizëm të jash zakonshëm kundër muslimanve. Pse? Dhe po e marrë një shembul. Unë e kam një mikun tim, po flasë për vitet të djeta, se lemo që ky racizëm dhe kjo urrejtje ka shku gjithmon duke u rritë kundër muslimanve, në vitet të djeta, miku im, me emrin Abdullah Hoxha, restoranin Flamengo, nga Abdullah u shëndru në Antonio, sepse më thoshte... Shkoj në Spajnë. Jo, mërë jo, me distokolmit. Me distokolmit pafër shtëpis time. Dhe më thoshte, aman zaman, mos më thuj Abdullah, se nuk më futën suedez në restoran. E, prego, amigo. Për shka këti diskriminimi dhe... Exakt. Dhe unë, me emrin tim Milaim, që është emër puro musliman, arab. Si thonit atje? Se gjoja me leke, unë... pavarësisht se kam dollë ma shumë dreqë se sa me lek, me loqe, unë, për shembul, kur ju kam spjegu fëmive të mi dhe suedezve, që kjo qështja e besimit fetar, unë kam lindë musliman, sepse unë nuk zjedhë prindrit e mi, emrin dhe fejnë. Partë mi kanë qenë... Të trashëgojnë, të gjepen. Të partë mi kanë qenë ofër vend lindjes tane, nga nuk shiqi malit zi, katolik, puro katolik, prekazi, preka, obra, luta. Por unë kam lindë musliman dhe nuk mohoj kur njët identitetin tim fetar dhe komtar. Por ja që këta po i detyrojnë, po e përfundoj, që me dhunë, si kur kjo i qmendur, që është drejt elementare njëriu... Po kjo që po i quani qmendur mund tjetë nesër presidenti Francës, apo e përjashton si mundësi që a i të fitoj? Po ta përgjigjen shumë shkur. Kjo njëri, kur nuk dojët presidenti Francës, një dhe dyta, në të farë demokracinë evropiane, egziston një diqka që quët gjykatë. Dhe nuk ka gjykatë evropiane që i lejon një qmendur i til që unë mos me i vu emrin fëmil tim, jo Mohamed, po qoftë dhe Karkalec. Oke, dakor, ta gjëm pak zotin Kokonozin, djesë ndërpreva pak mërë para, po... Më falë pro. Jo, jo, doja dhe gjojën dhe Milaimin. Ja, të shi problemi është që nuk i kuptoj sensibilitetet e shumë të panishme aty, dhe është mëse i qartë, është reali që ka shpalit të racizm, ka racizmet dhe të përpuzet svetale të sënë gjitha nej. E të ishtë edhe në Francë. Zota rrërë se ka qenë gjithjetën kështu dhe krimit më të mlaja në pikpame fetar janë bërë me disë katolikve dhe protestantve. Pra është një tradit që vjenë, ndresa për rastin konkret, për atë që po flasin lidhe me Erik Zemur, vura rej që e i konfondoj shumë me të djathëtën ekstreme të Marie Le Pen. Nuk është një taj gjithë dhe nuk kanë asë një lidhje bashkë. Nuk kanë asë një lidhje me të djathën ekstreme, Erik Zemur? Absolutisht, jo. Erik Zemur nuk ka parti pas vetës. A i nuk ka asë një parti pas vetës, a i profesion vetë vetën. Mirë, i përket kësaj si rrëmë, letë themi. Nuk është kjo parti, po është si rrëmë, e djathë ekstreme, apo jo? Tu aspegoj me ty fjallë. Oke. Pra është i pavarë pa të shimë është kompleti pavarë, Erik Zemur nuk ka parti pas vetës dhe nuk ka asë një lidhje me të djathën ekstreme të Marine Le Pen. Po qëndrimet i ka të tila apo jo? Këto po përpysim. Ta shi duja spjegoj. Qëllimet i ka të tila, që ato qëllime i braktisi Marine Le Pen. Për të kuptuar vetëm diçka, me cilat votat e kujt partije mbledh nëse bën deklaratat të tila?
Atëherë, për të kuptuar këtë, duhet t'ju shpjegoj një gjë të vogël. Marine Le Pen, pasi mori pushtetin, u detyrua të largojë disa nga idetë e të hapit, idetë anti-qifute, idetë raciste, idetë revizionimit të historisë dhe idetë anti-islame. Sot Marine Le Pen thot që islami është kompatibël me Republikën. Dikur ja të thotë që nuk është kompatibël. Pra, zbutur Marine Le Pen dhe kemi një figurë të re radikale. Pra, shikoni, tu është problemi. Duke qenë se kësaj partije ju shkëput elektorati ekstrem, sepse ajo braktisi idetë ekstreme, atëherë në këtë moment del në skenë Erik Zemur. Okej, po bie dakord me zotin Zeka kur thotë që është një çmendur që s'ka për të fituar kurrë, nuk do jetë kurrë president i Francës? Tash unë nuk besoj se duhet folur me këtë temë i çmendur apo jo i çmendur. Do të pa rastet konkrete. A mund të fitojë ai? Ai ka shumë të ngjashme që nuk do të fitojë. Për shumë arsye. Qoftë për arsye ekonomike, sepse për të një kandidat i duhen të paktën 16 milion euro, Erik Zemur ka grumbulluar vetëm 300 mijë deri tash, që i kanë dhënë borx. E dytë është për atë që quhet marrja e firmave. Çdo kandidati për president i duhen 500 firma kryetarësh bashkisht. Erik Zemur e ka të pamundur të gjej këto, sepse e kanë të pamundur vetë partitë tradicionale, të mbledhin kaq shumë. Të cilat drejtojnë disa nga partitë, disa nga bashkitë e Francës. Problemi tjetër pasaj është edhe ky ideologjik. Franca toleron shumë. Të gjithë idetë ekstreme kanë lidhur në Francë, por Franca asnjëherë nuk ka qenë një shtet ekstrem. Mos harrojmë se dikur Franca lejote idetë raciste më të forta para luftës, po ndërkohë që fashizmi erdhi në Gjermani, erdhi në Spanjë, erdhi në Itali, erdhi në Portugali, Franca nuk e pranoi. Në momentin e fundit Franca. Okej, kuptoj. Po me deklaratën që bëri Entela, bini dakord që një lloj karma që po i kthehet Francës, pushtoi për qindra vjet vendet Afrikës, vendet myslimane dhe tashmë Këtu ka një ngathrim teori e zëvendësimit. Nuk është teori, është një teori komplot e cila presupozon që një pjesë e elitës franceze në bashkëpunim me elitën e Bashkimit Evropian po përgatiten të marrin myslimanët e subsaharas, e pjesës së poshtme të Saharas dhe të Maghrebit dhe me to të zëvendësojnë racën e bardhë tek katolikët e krishterët e Francës. Është komplet një subjekt që bëhet objekt estrade, objekt të shtetit. Olsen fakt po qeshet një moment kur e përmendët këtë. E kuptoj, ja ta dëgjoj, pse po qeshet kur e përmendi zoti Kokrozi. Domethënë duhet të flasim me këmbë në tokë. Persona sikur Zemuri që nëpër sondazhe marrin kaq shumë mbështetje, nuk është se flasin në ajër. Ata e kanë një teori. Dhe në qovë se regjia mund të rishfaqi atë video në Zemurit që e shfaqi pak minuta më përpara, a është një video shumë prekse që Zemurit ka bërë. Zemurit thotë, Franca jonë është Franca e De Gaulle-it, e Alain Delon-it, e harrova se përmendte disa aktorë dhe artistë të mëdhej të Francës, domethënë është një Francë e bardh, por thot ne tani thot shikoni edhe foton që është, neve thot po kemi një kulturë të huaj që po e pushton Francën dhe tregon një femër me shami dhe një pa shami që bashkohen bashk, tregon myslimanët që falen në rrugët e Francës dhe dëgjoj një francez i bardh nga katundet e Francës, kur sot viziton Marsejën apo Parisin, i duket vetja sigurisht në Alger apo në Rabat. Për shkak të numrit të lartë të myslimanëve që po vinë nga lindja e mesme. Dhe është diçka, sikur u përmend më herët nga Entela, është në historinë e njerëzimit njihet gjithmonë që perandorit. Dhe nëse do të shkosh atje në komunitet, ata e thonë, pavarësisht se ndoshta nuk e deklarojnë mediatikisht, edhe po të flasësh ndoshta me shqiptarë që jetojnë prej vitesh atje, e komentojnë këtë fakt. Po. Dhe në qoftë se shohim historitë e perandorive të mëdha, duke filluar që me Osmanët, me Romakët, dhe me çfarë do lloj perandorie që ka patur njerëzimi, apo sikur thotë edhe historiani i famshëm Mysliman Ibni Halduni, janë gjithmonë provincat ato që
me kalimin e kohës marrin kapitalin dhe e shndrojnë atë. Për shembull, krishterimi erdhi si një ideologji ekstremiste në perandorinë romake. Romakët sulmuan Jezu Krishtin, shëmpalin, pjetrin, po që ndodhë ishë brënda 200-300 viteve, këta i kristiani, që ishte edhe term për buzës nga romakët, arritin që të merrin Romën. Dhe sot Evropës po i ndodhë, ajo që i ndodhë me krishterimin. Dhe më thënë, këto shtresat e shtypura, të përbuzura, që qëndra e perandorist i vret dhe i bombardon, si kur romakët dogjën Palestinën, qëfar po ndodhin? Kur ti e dje Sirin dhe Libin, këta njerës do të vinë të këty. Pra islami tashmë po pushton Europën, po Europën e krishterë. Por jo vetëm islami, por kemi edhe emigrant slavë që vinë nga Evropa lindore, Ukrajinas e tjerë. Pra, Evropës po i ripërsëritet historia asaj që ne historianët quajmë pushtimet barbare. Kur kemi ardhi një detaj tjetër, me që jemi, se edhe në kanë mbaruar minutat, po besore rigjedën e jatë dhe pak fare ko. Jam kurios, para shumë kosh, ndoshta po e bëjë dhe një lidhje politike, me gjithë se ne nuk e flasim, po rast hipotetik. U diskutuar për para shumë kosh, kur kandidoj për kryetar bashkije, Hysni Milloshi, nga partia komuniste, dhe nga analistët u mendua që mund t'ishte një loj për t'marë votat e smajtës. A mund tjetë kjo një lojforme që të da një kandidati tjil i pavarur për të dëmtuar ndoshta një kandidat tjil? Marine Le Pen, kërrast. Sigur për flisnim edhe më herët, është gjithmonë kur ka zjedhje. Se unë duha të shikoj pak në këtë lojforme. Jo, është fakt. Se nuk më qëndron një deklaratë tjil në një vënd ku liria... Sigur për mëndi Zoti Kokonozi, Zimeri nuk është person që ka një parti. Po që ndodhë në Francë, sidomos në këto dekadat... Në duke të shumë në gjashën si rastë? Po jo, kemi edhe rastin e Macronit, që erdi nga Hiqi, por unë bështet nga elitat bankire të familjes Rothschild, sa ishte punëtor i tyre, dhe nga Hiqi u bë presidenti Francës. Tani, sa herë ka zgjedhje në Francë, këto grupet liberal globaliste, që ja kanë marë Francës pushtetin që me Mitterrandin, sa herë ka zgjedhje, dalin disa politikë kanë që nga Sarkozy e të tjerë me deklarata ekstremiste dhe këto influencojnë në zgjedhje. Por, frika me madhe që ka Franca, se kërë përmëndi edhe Zoti Kokonozi, është ardhja e familjes Le Pen. Se Le Penët përfajsojnë ata francezët e bardhë, nacionalist, konservator. Pra gjithë kjo është një loj politike për t'i marrë vota Marine Le Pen. Dhe për t'mos lejuar që Marine Le Pen të bëhet president e Francës. Në historinë e masonerisë franceze është shumë e njërë loja me the Pope and the Anti-Pope, apo Papa dhe kunder Papa. Dhe më dhënë, kur ishte një papë që shkonte kunder Republikës franceze, francezët kryonin në Avignon një Anti-Pope që thoshte jam unë Papa, nuk është ky i Vatikanit. Politike, më shumë se sa pushtimin e Europës tashmë nga islamë. Menquria e politikanëve evropian edhe balkanik që nuk arritin atë koeficientin e inteligjencës mbi shkollën mesatare të popullsisë, këta peshkojnë budallën. Dhe budallën ka me bolek, do thotë. Nuk është puna që ky njeri ose dikush peshkon intelektual francez ose elitën franceze. Por që ka budallën me vagona dhe që do të ketë një mbështetje, do të ketë. Por unë e besoj që kraun radikal familjes Le Pen, ky do të adopsoj. Dhe gjithmonë këta njerës radikal, nga historia jo, një ka përdorë radikal të edhe Miloševiqi, për shembul Šešeljin, po i kemi përdorër edhe ne shqiptartë. Ta zëmë, kemi pas njerës radikal që kanë thonë që ose nuk njët pavarësia Kosovës, ne do të bashkojme me Shqipërinë. Kjo është një loj politike. Ke dhe një loj mlefi, besoj duke qënë edhe me deklarata që ka bërë kundër Shqiptarve të Kosovës, kundër Kosovës, edhe pro pushtimit sërbë, dëmën, pro luftës. Dhe gjohë, aju kapitulli ne i kemi marrat zemrën. Sërbia ka qëjtë 300 vjetë Kosovën si zemrë e Sërbis, ne ja kemi marrë zemrën. Nusë kam kur farë, do me thonë, nuk du të futëm në temë. Aju që mu pëmbrengu si qytetar evropian, është rritja e konfliktit fetar që disa politikan dhe intelektual, të qujtur intelektual, po i frynë hasmeris dhe urreqjes fetare. Për mu feja, gjuha, janë vlera sepse nuk shkru në asë në Kuran, asë në Bibel që unë me dëvra ty,
me të dhunu, me ta dhunu mendimin, dhe po e përfundoj në Kur'an dhe në Bibël thuhet se hakmarrja i takon vetëm Zotit. Mbi bazën e kësaj këta janë në fakt përdhunues të fesë edhe të librave të shkajta. Nuk lejohesh në Francë me emrin Milaim që të hysh. Unë si turist, çfarë do bësh, do ndryshosh emrin? Shkon Suedi, nuk e ka problem. Unë nuk e besoj kur një gjë të tillë, po nuk do hyja në Francë, shembull. E bëra për hipotetike. E bëra për pak batutë tani në mbyllje. Do rria te tuneli Kalimanshit, do jetoja, por nuk do futesha në vend që më mohon emrin tim. Po, zoti Kokonozi, për ta mbyllur fjalia fundit, ju lutem. Atëherë thjesht një saksim i vogël që u tha aty se edhe presidenti Macron erdhi si një individ i mbështetur nga bankat. Nuk është as pak e vërtet, a ishte në krye të një partije që quhet Franca Republika në Marsh, e cila edhe sot e kësaj dite është në krye të sondazheve. Dhe pa dyshim që ai do të është me 22 pikë, ndërkohë që të tjerë fillojnë nga 15. Pra, për momentin ka mbështetjen më të madhe, po thua, për momentin. Dhe që do thot gjasat janë që të rizgjidhet sërish. Sidomos gruaja e tij. Është fort e mundshme kjo që thoni ju. Okej, e kuptoj. Sidomos kush, Milaj? Sidomos gruaja e Macron, që është një femër fantastike. Okej, kjo është ironi. Zysha, mësoni tani. Ne flasim përpara një auditorie kaq të gjerë, duhet jemi çik më serioz. Po pse dikush voton shkaku i gruas, dikush voton shkaku i tij? Kjo është shumë serioze, do të gru në ka shumë ma intelektuale se sa vetë. Dakor, ju alej këta ide ka që të mora juve. Miro proftin që se je kunder grave, është mendimi jotë, po une mendoj që bullen e personalitetit të një burri e jep gruja. Dakor, kur të flasim për gratë, mbase do të zhvillojmë këtë temë. Po, jemi në fund për të zhvilluar këtë debat, nuk e zhvillojmë dot. Entela për ta mbyllur fjalën. Atëherë, unë nuk është se përcaktova partinë dhe ka unë personazhe që ne po diskutojmë. Unë e thash në gjuhë shumë të drejtë për drejtë shkurt se votat e kujt partie po merr dhe kë po dobson dhe kujt po jep më shumë ka. Kjo është ideja. Pastaj e thirrje të tilla ekstremiste ne besojmë akoma që Franca mund të jetë shteti i drejtave edhe pse është shteti me shumë gjyqje ndërkombëtare dhe akoma të pa ndjera dënime zyrtare. Kështu që urojmë që demokracia të jetë një term që realisht zbatohet në Europë. Edhe të, një ditë të triumfojë. Okej. Okay. Faleminderit për mendimet tuaja, e mbyllim këtu diskutimin. Natyrisht ishte interesante për të kuptuar se çfarë ndodh në Francë, me sa duket nuk paska shumë gjasa që Zemur të bëhet presidenti i Francës, mos shqetësohemi shumë, por ja vlente për një lloj diskutimi. Faleminderit Zeka, faleminderit Entela, Ursi faleminderit. Zoti Kokonozi, faleminderit gjithashtu për praninë tuaj. Shpresoj t'ju kemi sërish në Shqipëria Live. Shkojmë në publicitet, rikthehemi, ndryshojmë tërësisht temë. Me që e përmendim Ilaimi, do të flasim pak për një aktore që po bën namin duke imituar personazhe të Big Brother. Disa në veçantë. Po jeta. Pas pak.